5 vjet nga miratimi I reformës në drejtësi, 10 gjyqtarë prokurorë janë larguar nga sistemi. Fatmir Xhafaj e quan sukses, por pranon edhe problemet. Policia godet një rjet të krimit kompjuterik, arrestojnë 2 shqiptarë dhe 2 kamerunas, përfituan 4 milion euro për mes mashtrimit. Nata e dytë maratonës këngëmoj si el fest në zemër të qytetit e Durrësit, qytetarë dhe pushuesit bëjnë pjesë e muzikës për më shumë se 2 orë. Ora 19 mbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve në Vizion Plus. Pas titujve do të shkojmë me radhë. 5 vjet nga miratimi I ndryshimeve kushtetuese që japën rrugën reformimit të drejtësisë, Fatmir Xhafaj është të suksesshme ecurin e saj. Ish kreu I komisionit të posaçëm në intervistën e dhënë për Vizion Plus pranon ngërçjen e krijuar në gjykata me largimin e magistratëve nga vettingu dhe thotë se nuk se asnjë ligj nuk është I përsosur. Kanë kaluar 5 vite nga momenti kur Parlamenti miratoi me unanimitet ndryshimet kushtetuese për reformën në drejtësi. Por pavarësisht debateve e kritikave që kanë shoqëruar reformën në këtë periudhë, politikani që udhëhoqi procesin në emër të Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj beson se ajo është një sukses. Reforma është një sukses, jo vetëm nga pikpamja e efektit që ka dhënë ajo brenda sistemit të drejtësisë, por dhe nga efekti drejt për drejt që ka dhe në shoqëri. Sot, flasim për një realitet krejt të ndryshëm me 5 vite më parë. Por të mbështetur këtë argument, Xhafaj sjell në vëmendje që për 25 vite me radhë, në Shqipëri është folur për gjyqtarë e prokurorë të korruptuar, për kontroll politik mbi vendimarrjen e sistemit të drejtësisë, për pafuqi të sistemit për të ndërshkuar korrupsionin. Sot kemi një realitet krejt të ri të karrierës, të promovimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve në sistem jashtëdondikimi politik. Sot po flasim për goditje të pandëshkueshmërisë. Ish kryetari I Komisionit Reformës në Drejtësi Xhafaj pranon se sot ka mungesë gjyqtarësh e prokurorësh, të cilët janë larguar për shkak të vettingut. Por sipas tij, ata magjistratë që sot janë pjesë e sistemit kanë integritet e janë profesionistë. Xhafaj sqaron se reforma nuk është ideale, pasi asnjë ligj nuk është I përsosur. Dhe për më tepër, në një luftë të vazhdueshme midis përpjekjes për ta bërë drejtësinë dhe përpjekjes për ta penguar, për ta deformuar dhe për ta kontrolluar këtë proces. Dhe mos harrojmë që kemi nuk është çështje murresh reforma në drejtësi. Nuk është çështje numrash reforma në drejtësi. Por çështje koncepti, çështje mentaliteti, çështje qasje. 5 vite pas miratimit të reformës në drejtësi, vettingun e kanë kaluar vetëm gjysma e prokurorëve e gjyqtarëve dhe mandati I shkallës parë të vettingut mbaron vitin e ardhshëm. Në këtë situatë, Aulan Balla ka hedhur idenë zgjatjes së mandatit të KPK-s duke ndryshuar kushtetutën, por Xhafaj ndan një tjetër ide. Ide mund të ketë shumë, s'ka asgjë të keqe, por është e sigurt nuk ka arsye pse ti vishën këtë ide Partisë Socialiste. Mund të ketë njerëz brenda grupit parlamentar ose brenda Partisë Socialiste që mund të ketë ide të tilla apo ide nga më të ndryshmet për edhe për këtë aspekt për cilin po flasim. Por do të jemi të kujdesshëm kur hedhim hapat të tillë. S'pari një duhet kërkon një analizë për të kuptuar si ka ecur procesi. Partia Socialiste është e para forcë politike që fiton një mandat të tretë në krye të vendit, e për Fatmir Xhafaj një prej deputetëve më të votuar në 25 prill, kjo fitore mban përgjegjësi të mëdha. Ekonomia është një sfidë e madhe, por vazhdimi I reformave shtetformuese është një sfidë tjetër e rëndësishme ku bën pjesë edhe reforma në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit. Por a rizikohet Partia Socialiste nga arroganca në këtë mandat? Arroganca është mund të rrezikojë në çdo moment, se nuk ka rëndësi se janë mandat në parë, të dytë apo të tretë. Është shumë e rëndësishme raporti që vendos me qytetarin, raporti që vendos me përgjegjësinë e shërbesës ndaj qytetarit. Dhe nëse Partia Socialiste do të vazhdojë të dëshmojë që është e përkushtuar për të shërbyer, nuk do të ketë vend për arrogancë. Në fillim të muajit shtator do të mblidhet parlamenti I ri, atëherë do të shihet se me çfarë ekipi e çfarë vizioni do të drejtojë Edi Rama vendin në 4 vitet e ardhshme.
Pas hetimeve disa mujore, policia e Tiranës ka kryer një operacion për goditjen e një rjeti të krimit kompjuterik. Në pranga përfunduan dy shqiptarë dhe dy kamerunas, të cilët nëpërmjet skemave mashtruese të ngritura prej tyre kanë zhvatur 4 milion euro. Policia e Tiranës ka shkatruar një grup të mashtrimit kompjuterik, ku pas hetimeve disa mujore janë vënë në pranga 4 persona, dy të huaj dhe dy shqiptarë, si dhe janë shpallur në kërkim 8 persona të tjerë. Si pas hetimeve, ata kishin ngritur një skem të mashtrimit të pagesës në përmjet postës elektronike për mashtrimin e shtetasve në përmjet krijimit të subjekteve tregtare fiktive. Por si funksionon kjo skem? Kjo skem quhet mashtrimi pagesës në përmjet postës elektronike pasi këta shtetas, si dhe në bazë të dyshimeve të arsyeshme, së bashku me shtetas tjerë, jashtë teritorit të Republikës së Shqipërisë, kanë kontrolluar komunikimet e postës elektronike midis klientëve dhe subjekteve tregtare. Pasi kanë ndërhyrë në sistemin kompjuterik, ata kanë qëndruar të fjetur, derisa kanë parë kërkesa specifike në lidhje me fonde ose pagesa të ndryshme. Në këtë moment, këta shtetas kanë bërë lëvizjen e tyre. Ata kanë kontaktuar klientin duke marrë rolin e subjektit pritës të fondeve, duke informuar ata se detajet bankare të kompanisë kanë ndryshuar dhe duke kërkuar që ata të transferojnë fondet në llogarinë e re. Sipas hetimeve që skema të funksiononte, ishin hapur llogari fiktive bankare. Këta shtetas kishin hapur subjekte tregtare fiktive dhe në shumë raste me dokumenta të falsifikuara, të krijuara nëpërmjet pajisjeve elektronike, por dhe llogari bankare me dokumenta të falsifikuara, si dhe administrator subjektësh të ndryshëm. Pasi vlerat monetare transferoheshin në llogaritë që këta shtetas kishin çelur, ato tërhiqeshin dhe dërgoheshin në shtetet tjera. Nga hetimet rezulton se këta persona dyshohet se kanë ushtruar aktivitetin kriminal për një periudhë prej rreth 2 vitesh dhe së bashku me shtetas të paidentifikuar jashtë territorit të Shqipërisë mund të kenë kryer mashtrime në një shumë prej 4 milion eurosh. Deri më tani janë identifikuar 9 shtete ku biznese të ndryshme janë dëmtuar prej skemës së mashtrimit. Ka pasur disa momente paniku sot në mesditë në plazhin e Zvërnecit në Vlorë për shkak të disa të shtënave. Lucho Roko, 42 vjeç, pronari një plazhi privat, dyshohet se ka qelluar 3 herë në ajër me pistolet pas një konflikti që ka patur me disa pushues të cilët po kalonin në hapësirën e tij me kuaj. Fatmirësisht nga të shtënat nuk pati persona të lënduar, ndërsa 42 vjeçari u largua me shpejtësi. Në momentin e ngjarjes në plazhin e Zvërnecit kishte shumë pushues, mes të cilëve edhe shumë fëmijë. E në kulmin e sezonit veror, policia rrugore ka shtuar kontrollet për parandalimin e aksidenteve dhe shmangjen e radhëve kilometrike. Patrullat janë përqendruar veçanërisht në akset kombëtare që të çojnë drejt Bregdetit. Policia ka zbarkuar në teren akset kryesore rrugore që mbajnë dhe peshën më të madhe të trafikut me qëllim parandalimin e aksidenteve. Shefi policisë rrugore Erjon Ameti deklaroi se ka një rritje të aksidenteve me dëme materiale. Jemi prezent gjitha akset rrugore të në jurisdiksionin e drejtorisë vendore të Tiranës me shërbime të suplementare, me shërbime shtesë në gjitha ato orare piku ku ka fluks të shtuar mjetesh, akset rrugore interurbane dysore po dhe ato kryesore. Kemi një rënje të numrit të ngjarjeve rrugore me pasojë dhe ato me plagosje të rënda. Për shkak të dinamikës dhe fluksit të mjeteve që vijnë nga gjitha rrethet e Shqipërisë, po edhe gjatë fundjavave, kemi vetëm shtim të numrit të ngjarjeve rrugore me dëme materiale. Ajo çfarë na bën optimist gjithë shërbimet e drejtorisë vendore për qytetin e Tiranës për të vazhduar këtë dinamik të shtuar. Në fokus të punës së policisë është edhe monitorimi makinave me targa të huaja që janë një burim aksidentesh, por jo vetëm. Nën monitorim janë edhe drejtuesit e mjeteve që qarkullojnë në efektin e lëndëve narkotike, ndaj të cilëve po ashpërsohen masat. Të shpejti miratojnë draftet në lidhje me drejtuesit e mjeteve që janë përdorues në drogat e lehta apo të forta dhe janë një pjesë e konsiderueshme e atyre drejtuesve të mjeteve që shkaktojnë ngjarje rrugore. Por gjithsesi ne me gjithë këtë kontroll permanent të këtyre shërbimeve në lidhje me përdorimin e alkoolit, me normat, gjitha normat të sjelljes, jemi duke monitoruar. Referuar të dhënave nga instat, si 6 mujor u shënuan 671 aksidente, nga 505 të tila që u regjistruan në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Një operacion policor antidrogë është zhvilluar në zonën e Krujës. Kontrollet janë shtrirë në Nikël, në Ishëm dhe aty kanë marrë pjesë forcat e shumta të ndërhyrjes së shpejtë. Sipas informacioneve, në këtë zonë dyshohet se janë mbyllë me kanabis 43 parcela të cilat janë zbuluar gjatë kontrolleve të kryera nga ajri me dron. Ky nuk është i pari aksion që policia zhvillon në këtë zonë, vetëm pak kohë më parë aty janë arrestuar 16 individ dhe janë zbuluar edhe një laborator droge.
Bashkia e Tiranës ka nisur punën për ndërtimin e një tjetër shkolle të re. Ajo do të ngrihet në vendin ku ndodhej godina e ujësjellës kanalizimeve pranë medreses në Tiranë. Erion Veliaj tha se institucionet arsimore me kushte bashkore do të jenë një prioritet i bashkisë. Një shkollë e re do të shtohet kryeqytetit duke hapur kështu kantierin e 20 për të ndihmuar banorët e zonës së medreses që fëmijët e tyre të zhvillojnë mësimin në kushte optimale. Kështu shpreh kryebashkiaku Erion Veliaj gjatë inspektimit të punës për shembjen e ish-godinës së UKT-s. Ky është kantieri 20 i shkollave në Tiranë. Flas në Tiranën e Madhe, disa prej tyre janë në zonat rurale, disa tjera janë këtu në zonat urbane. Kështu që për një sintet, sidomos për zonën e medreses dhe kryqëzimin ndoshta më të ngarkuar në Tiranë, që është zona e 5 majit me UNAZ-ën, kemi një super lajm. Ka qenë një kërkesë njësisë prej kohësh që ne të kemi parashkollor dhe shkollë. Shkolla e re publike do të ketë një destinacion kryesisht për familjet dhe fëmijët e njësisë numër 8. Kjo godinë sipas Veliajit dikur shërbente si shkollë, por sërish po rikthehet nxënësve. Fillimisht zyrat e UKT-s ishin destinuar për shkollë. E dini vetë mentalitetin e Saliut dhe të Lulit, gjej hapsirë dhe improvizo zgjidhje. Dhe nuk u bë kur shkollë, u përdor nga UKT-ja për vite. Unë nuk shoh asnjë arsye pse një kompani, siç është UKT-ja, të zaptoj një shkollë. Kjo është arsyeja pse UKT-n e kemi çuar në një ndërtesë tjetër. Veliaj siguroi se shkolla do të jenë prioriteti kryesor i bashkisë. Mira dursak, por edhe pushues dhe turistë të tjerë kaluan mbrëm orë të paharrueshme me spektaklin Maratona Këngë Moj. Emrat më të njohur të skenës interpretuan këngë të ndryshme duke krijuar një atmosferë të veçantë në zemër të qytetit bregdetar. Stacioni i dytë i maratonës Këngë Moj ishte pranë qytetarëve dhe pushuesve të Adriatikut. Ka qenë durrë si këtë herë qyteti që ka pritur stafin e Vizion Plus dhe promotor në një mbrëmje të veçantë ku performuan rreth 25 artistë. Këngë moderne, hitet të sezonit dhe ritmet e këngëve të njohura populore, publiku ka gjetur kështu disa mënyra për të festuar këtë natë magjike, organizuar nga bashkia e qytetit në kujdesin e kryetares së bashkisë zonjës Emiriana Sako. Ky event ka qenë dashur për të gjithë publikun, u zhvillua në sheshin kryesor për para teatrit Aleksandër Mojsiu. Është një nga eventet më të rëndësishme muzikore, mund të themi, në vend, që shëtit në gjitha qytetet shqiptare, aq më tepër që sot është në Durrës, në qytetin tonë. Maratona gjithmonë ka qenë e suksesshme në Durrës. Për mua është kënaqësi, është emocioni veçantë, unë marrë pjesë për herë të parë në maraton, dhe pa tjetër për herë të parë në qytetin e Durrësit. Edhe pse unë përfaqësohem nga muzika popullore, shpresoj që publiku i Durrësit ta mirëpresë edhe këtë zhanër muzikor. Faktikisht ndihem shumë e lumtur, por njëkohësisht shumë e emocionuar, sepse të tërhiqesh pak nga skena, edhe të kthesh prapë, domethënë është shumë e vështirë, por besoj se prania e publikut do më bën mua që të harroj emocionet. Është nga mbrëmjet që ne të gjithë mezi e kemi pritur, sepse live-i na ka munguar shumë, muzika na ka munguar shumë, por gjëja më e rëndësishme që na mungon është spektatori. Dhe mezi presim ne të tilla për treguar që jeta do vazhdoj. Maratona është nga eventet më të dashura, jo vetëm për ne që performojmë dhe ngjitemi në skenë, por tani më edhe për ato që janë prezent aty ku ne këndojmë, por gjithë ato që na ndjekin nëpërmjet ekranit televiziv. Artistë të suksesshëm si dhe këngëtar të rinj të këngës popullore e qytetare, por edhe asaj moderne për më shumë se 2 orë, performuan këngët dhe hitet e kësaj vere, përpara një spektatori që nuk reshti së duar trokituri, por edhe së gërzyeri ritmet e muzikës tradicionale. Qumë, u shoru fare, na knashet, na përtrit, se kena kaluim hitë shumë të vështira. Po knashem, po kërcem, po knojem, po knashem e fare. Po knashem i po, po. Qenë të ita shi koncerti. Është shumë bukur, çdo vit kena ardhur këtu dhe do vazhdojmë të vim akoma. Është një mbrëmje shumë e bukur, me organizimet edhe me këngëtarët që vazhdojnë të transformohen akoma.
Maratona këngëmoi solli para qytetarëve dursak emrat të njohur nga e gjithë Shqipëria, duke filluar nga Bujar Qamili, Maja, Ylli Baka, Valbona Mema, Violeta Kukaj, Selami Kolonja, Era Rusi, Aurel Thellimi, Eblerina Braka. Veçanërisht një publik ku kanë spikatur të rinjt, por edhe të moshuar, se cili si pas preferencave muzikore, shijuan këngët e tyre, të mbërthyer pas skenës e maratonës këngëmoi. Për 6 ditë me radhë, kompania Billa do të bëj pastrimin sezonal të stokut. Mira, produkte do të jenë në ofertë duke i dhënë mundësi konsumatorëve të blejnë me çmimet më të mira në treg. Tradita e ndryshimit sezonal të stokut vjen edhe këtë sezon veror nga kompania Billa, lider në tregun shqiptar për pllaka, parkete, hidrosanitare dhe mobilje. Pjesa më e madhe e mallit ekzistues do të nxirret në ofertë për t'i lënë vendin modeleve dhe koleksioneve të reja. Do të futen 240 modele të reja, ndërkohë që pastrohen 190.000 metra katror pllaka dhe laminat, si dhe 65.000 pajisje hidrosanitare. Rikthejmë traditën e ndryshimit sezonal stokut, një praktikë që është sjellë si risi nga ne dhe është ekskluziviteti ynë tashmë në fushën tonë të ekonomisë. Për t'i bërë vënë modeleve të reja, do nxirret në ofertë i gjithë stoku ekzistues, pra gjithë malli që gjendet sot në magazina dhe ekspozita, do nxirret me çmimet më të mira në vend për 6 ditët në vijim. Klientët do kenë mundësi të përfitojnë nga datat 23 deri në 28 korrik, pra vetëm për 6 ditë, në gjithë showroom-et Billa në vend. Oferta që do të zgjas vetëm për 6 ditë, nga data 23 deri në 28 korrik, i mundëson çdo konsumatori pavarësisht buxhetit që të përfitojë nga produktet e cilësisë së lartë të brendeve më të famshme botërore. Billa është e vetmja kompani që historikisht aplikon dy herë në vit këtë praktikë botërore në Shqipëri për këtë deg të industrisë. E krijuar në vitin 2007 dhe e prirur nga moto "Cilësia s'ka pse të jetë e shtrenjtë", sot Billa renditet si distributori kryesor i rajonit me deg edhe në vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, duke përfaqësuar një nga shembujt më pozitiv të ekonomisë shqiptare. Nesër çelën zyrtarisht lojrat olimpike të Tokios dhe autoritetet japoneze i kanë shtuar masat kufizuese si pasojë e koronavirusit. Antarët e delegacionit olimpik të Shqipërisë kanë kryer sërish testet anti-Covid dhe po ashtu kanë bërë dhe raportimin e gjendjes shëndetësore online. Ekipi vjen të jetë i izoluar në rezidencën e fshatit olimpik, ku mbrëmjen e djeshme është bashkuar edhe atletja Luiza Gega së bashku me trajnerin e saj Taulan Stërmasi. Ndërkohë, sportistët dhe trajnerët e tyre kanë mundur të shkojnë në sallat e stërvitjes mes shumë kufizimeve dhe orareve të rrepta. Ky ishte edicioni qendror i lajmeve për sot e njëjtë 22 korrik. Kaloni një mbrëmje të këndshme.